Shikues të televizionit Alpo, përshëndetje, ky është edicioni informativ i lajmeve. Fitnete Ibrahimi, 70 vjeçaria nga Gjirokastra, është një ndër të shumtat femra të cilat detyrohen që të udhëtojnë për orë të tëra për të siguruar jetesën e saj dhe të familjes së saj, duke mbledhur bimë medicinale. Fitnete Ibrahimi, 70 vjeçaria nga Gjirokastra, është një ndër të shumtat femra të cilat detyrohen që të udhëtojnë me orë të tëra për të siguruar jetesën e tyre dhe të familjes së saj, duke mbledhur bimë medicinale. Të ardhurat e pakta që kjo familje ka detyron 70 vjeçaren që çdo sezon prodhimi të bimëve medicinale të ngjitet në malet e qarkut të Gjirokastrës dhe jo vetëm. Pavarësisht vështirësive që hasë në mbledhin e këtyre bimëve, Fitnete Ibrahimi thotë se ajo çfarë fitojnë në shumë pak, pasi tregtarët e ndryshëm, të cilët e blejnë këtë bimë, nuk e vlerësojnë. Një pension, 130.000 lekë pension, edhe për këto lullet për remje që këta një kësë beha, për tërë dimë rihuajnë. Malit të fushave, tutja, shatrave, dropu, viserara, tukje, më të tukje. Po me këllë me makinë dhe një pari vëndë, japim në 2.000 lekat. Do me thënë, më shumë na i merë makinën, se vimë në shëpi. Sa u lullë toni me këmë, zënjë? U me orë të tërë, atë marë sheshën në kraj, kjo këtu, e të dalëshë, ku të të themunë, të ure lumit e më tutje. Me kra, pata krejmë të makina. Sa të bujmë, se jemi të makjare në kur gjejmë, bujmë kur zgjejmë, bujmë dhe bosh bare. Kuna vinë në kërkojnë në në kjeri, konë në një qeshki, themi në një mile. Marim qeshkë, nuk dua peshkë, njëri këto të vjetë. Ka dhe lokale që na marri në një kile, në di kile. Ka lokale që marri në një kile, di kile. Në kam këto firma, po, me 2.000 lek, në i marri dhe firmat me 3.000 lek. Delvina e këto të veshtë ripe që të marri dhe rigoni me 3.000 lek. Sa ko ju duhet, për shumë për të mbledhur 1 kg rigon që ju e shisni 3.000 lek? Sa ko, ikim gjë në 4 të mëngjesi, edhe rrim në 11 në shtëpi. Bëjmë 3 kg rigon, dhe jemi marrë me vite, jemi marrë me vite. Plot venë, sisë venë, fshati e të zarati e neve, gjiro kastritë, plot. Një në fshatë po, do di një në bularati, tha që të krije qako i fshatis, nuk vini mini shënjim të në bashkia, tha që të vini të mëllinit. Si reaguat ju? Morë dhe nuk shuat më? Jo, të ka i vëmë pneve, pas taj, a shkunde. Morë në fusha, poshtë, lartë, me këmbë, bredhin fusha, ku në në dali një fije, rigonë, tufë, një tufë. Këto të rejat që janë dhe venë, se janë nevojtarë, për bukë botë ati. Venë, ja, për shumulla jo, është pa rogë, pa asistencë, pa i këtë dëtironë, vajgjerete dhe me vajzë dhjetimi, vete. E preva, që s'ka më fuqizuri dhe vata, dhe. Jetesa e vështirë detyron një pjesë të mirë të familjeve në qarkë që në periudhën e verës të udhëtojnë me orë të tëra e madje duke rizikuar edhe jetën në përmale për të siguruar jetesën e tyre. Si Fitnetja ka shumë gra të tjera dhe njëra ndër to është edhe Albana Habibi, krye familjare me një fëmijë e cila edhe ajo mundohet që me këto pak të ardhura të mbaj familjen e saj. Albana prej kohësh ka qenë me ndihmë ekonomike, por prej fillimit të këtij viti asistenca i është ndërprerë. Mbledhja e bimëve medicinale në sezonin e verës prej vitesh është kthyer në burim të ardhurash për pjesën më të madhe të familjeve shqiptare. Por pavarësisht rrezikut të madh që mund të ndeshën këto familje për të siguruar bimën, në tregun vendas çmimi është fare i ulët. Universiteti Eqirem Çabej në Gjirokastër vazhdon të rrisë bashkëpunimin me universitetet të tjera jashtë kufive. Kjo si një mënyrë e cila rrit jo vetëm nivelin pedagogjik, por njerëzit po krijon mjaft mundësi për perspektivën e brezit të ri dhe studentëve të cilët arsimohen dhe diplomohen pranë tij. Universiteti Eqirem Çabej në Gjirokastër vazhdon të rrisë bashkëpunimin me universitetet e tjera jashtë kufive. Kjo si një mënyrë e cila rrit jo vetëm nivelin pedagogjik, por njerëzit po krijon mjaft mundësi për perspektivën e brezit të ri dhe studentëve të cilët arsimohen dhe diplomohen pranë tij. Pas marrëveshjes së firmosur pak kohë më parë në Universitetin e Barit në Itali, sërish në Gjirokastër kanë pritur një staf pedagogjik i Universitetit të Mozilës nga Italia, ku përfaqësuesit e tij janë pritur nga rektori Bektash Mema. Është një marrëveshje tashmë e deklaruar, e cila është gjithë përfshirëse në përmbajtjen e saj, por ne sot me përfaqësuesin e Universitetit të Mozilës bizetuam për fazën e parë të implementimit të kësaj marrëveshje, e cila do të fokusohet në ato drejtime që edhe Universiteti i Gjirokastrës ka nevoje imediate. Problematikat të tila si projektet e mobilitetit, do të thotë lëvizja e pedagogve dhe studentve drejt Universitetit Molises, projektet Erasmus+, projektet ndoshta të Adrionit dhe projektet të tjera,
do të jenë ato që do të hedhin hapin e parë drejt këtij bashkëpunimi. Unë shpreh kënaqësinë që përfaqësuesi i Universitetit të Maqeratës, konkretisht dekani, që e interesuar për problemet e rajonit të Gjirokastrës, sepse edhe vetë Universiteti i Gjirokastrës është një universitet rajonal dhe ka marrë përsipër edhe problemet e rajonit të Gjirokastrës në fushën kërkimore edhe shkencore. Dhe unë besoj që ky takim i sotëm do t'i shërbejë punës së mëtejshme për të hedhur disa shina kryesore implementimi për marrëveshjen që kemi në nënshkruar. Luciano De Boni, rektori Universitetit të Mozigles, është shprehur. Quello che abbiamo discusso oggi con il rettore di questa unione partecipato un sot me rektor Universitetit Gjirokastrës, kaluam në fazat konkrete të të gjithë bashkëpunimit. U fol se si mund të kalohet nga marrëveshja kuadër e cila është firmosur para disa kohësh në hapat konkret të bashkëpunimit midis Universitetit të Molizës dhe Universitetit të Universitetit. Përveç kurseve të turizmit për të cilat ne jemi shumë të specializuar, u fol edhe për fushat të tjera të bashkëpunimit, pasi unë jam i autorizuar sot në Gjirokastër për të përfaqësuar gjithë Universitetin e Molises në bashkëpunimet që ne mendojmë të bëjmë për të ardhmen midis dy universiteteve. Pra, jemi shumë të interesuar të bashkëpunojmë me Universitetin e Gjirokastrës edhe në kuadër të projekteve ndërkufitare dhe në kuadër të projekteve europiane, por dhe ato të kooperacionit italian për zhvillim, pra projekte që kanë të bëjnë me zhvillimet rajonale, pra jo vetëm në kuadrin akademik bashkëpunim, por edhe në kuadrin e zhvillimit rajonal. Sot kam me vete edhe shefen e zyres marrëdhënieve ndërkombëtare të Universitetit Molizes, e cila ka ardhë për të parë konkretisht edhe sektorët e programit Erasmus Plus, pra mobilitetet si për student, ashtu dhe për pedagog. Pra, me një vlerë të madhe për dy universitetet janë dhe mobilitetet në kuadrin e programit Erasmus Plus. Efektivamente intraprendere iniziative utili di collaborazione. Universiteti e Eqrem Çabej në Gjirokastër prej kohësh po vjen bashkëpunimin me disa universitete në shtetin italian, kjo fal edhe mbështetjes së konsulatës së nderit në qytetin tonë dhe marrëdhënieve të ngushta të krijuara nga konsullin nderit Teodor Bilushi. Pak kohë më parë, rektori Universitetit e Eqrem Çabej ishte i pranishëm në barrit të Italisë, ndërsa pritet që në vitin e ri akademik numri programeve mësimor të rritet edhe më tepër. Shtëpia e Gjeniu të Letrave Shqipe në Gjirokastër mund të quhet zyrtarisht shtëpia më e vizituar në qytetin e Gurt. Çdo turist i cili vjen dhe viziton qytetin, sigurisht që të përfshirë në agjend, ka edhe ndalesën në banesën e Gjeniu të Letrave Shqipe, atë të Ismail Kadares. Shtëpia e Gjeniu të Letrave Shqipe në Gjirokastër mund të quhet zyrtarisht banesa më e vizituar në qytetin e Gurt. Çdo turist i cili viziton qytetin tonë sigurisht që ka të përfshirë në agjendën e vet edhe ndalesën e banesën e Ismail Kadare. Sipas statistikave, rreth 13.000 vizitorë kanë vizituar këtë shtëpi dhe ajo që vihet re është fakti se numri vjen gjithmonë në rritje. Nga ana e Bashkisë Gjirokastër po merren masa gjithmonë më tepër që kjo shtëpi të pasurohet edhe me më tepër detaje, ku kohët e fundit janë shtuar edhe foto nga jeta e shkrimtarit, të cilat po tërheqin mjaft vëmendje. Siç dihet, shtëpia Kadare është kthyer një nga qendrat më të vizitueshme në Gjirokastër dhe interesi ka qenë goxha i madh dhe sigurisht ka qenë në rritje. Brenda një viti mund të themi se ka pasur një rritje diku te 4-5000 vizitorë që mund të shkojnë rreth 12-13000 saktësisht dhe është kthyer që mund të themi nga më të vizitueshme në Gjirokastër. Gjithashtu shtëpia Kadare është kthyer në një qendër aktivitetesh me larmishmëri të ndryshme kulturore, qoftë ekspozita pikturash, fotografish, por dhe promovime libri nga artistë ndryshëm. Kohët e fundit, nga investimi bashkis, janë vendosur dhe këto foto nga jeta e Kadares në kohët ndryshme të saj. Shumë nga fotot janë marrë nga shkrimtari dhe nuk kanë qenë të publikuara më parë. Janë në kohë të ndryshme, disa foto janë të vjetra, disa janë të kohëve të fundit, por gjithashtu ka dhe disa foto nga koha që u hap muzeu. Dhe këto e bëjnë më interesante vizitueshmërinë dhe atë çka kërkojnë turistët në shtëpinë e Gjeniu të Letrave Shqipe. Pjesa më e madhe e vizitorëve të huaj din shumë pak për Shqipërinë, por Kadare është gjithmonë një urë lidhëse, pasi edhe ata që nuk i kanë lexuar veprat e tij kanë dëgjuar për të. Yes, kam dëgjuar për Kadaren nga miqtë e mi që udhëtojnë me ne.
erdha në këtë shtëpi dhe ekzibicioni pikturave dhe fotove janë shumë impresionuese. Edhe nga këndvështrimi jonë si Gjerman që vim në Shqipëri, është një spot që po na ndihmon të kuptojmë se çfarë ka ndodhur në vitet 1990. Por arsye kryesore përse e vizitojmë Shqipërinë janë edhe kërkimet historike, sidomos në periudhën e izolimit, por edhe në luftën e dytë botërore. Është hera e parë që vinë në Shqipëri. Nuk kam dëgjuar shumë për vendin tuaj, por di që ka një histori mjaft të pasur. Për Kadaren kam dëgjuar, por nuk di shumë për të. Shtëpia më pëlqen jashtë mase, do të shkojmë edhe në banesat e tjera, të cilat janë shumë originale dhe impresionuese. Shtëpia e shkrimtarit me famë botërore u inaugurua në fund të muajit janar 2016, e cila përkoi edhe me 80 vjetorin e lindjes së tij. Bashkëpunimi me sektorin privat po mundëson përmirësimin e infrastrukturës në disa lagje të Fierit, gjë që nuk përballohet dot nga fondet e bashkisë, kështu ka deklaruar kreu i punëve publike në bashkin Fier. Rindërtimi i tre sheshëve të reja në qytetin e Fierit, i cili do të përmirësoj jetesën e banorve, po shkon drejt përfundimit. I gjithë investimi po zhvillohet në bashkëpunim me kompaninë Bankers Petroleum, sipas kreut të punimeve të punëve publike në bashkin e Fierit. Flamur Mato, ky projekt është kompleks me rehabilitimin e rrugës, gjelbrimin, edhe përgjatë rrugës që akseson për në stadiumin e qytetit. Jemi në vijim të bashkëpunimit shkëlqyer që kemi pasur me kompaninë Bankers prej disa vitesh. To janë tre projekte që jemi duke realizuar në lagjet ndryshme të qytetit dhe konsiston në rehabilitimin e sheshëve në zonat të banuara dhe pranë institucioneve sportive, kulturore, si qemi në rastin konkret. Ne sapo kemi përfunduar një projekt të shkëlqyer në lagje 29 ndori për rehabilitimin e sheshit pranë gjukatës. Tani po vazhdojmë në lagjen 16 prilli që jemi pranë stadiumit Loni Papuqiu. Projekti konsiston në rehabilitimin e sheshit të parkimit para stadiumit dhe rrugës që akseson stadiumit dhe akademinë sportive. Është një projekt kompleks me rehabilitimin e rrugës, fasadës së stadiumit, gjelbërim, ndriçim dhe krijimin e ambienteve të përshtatshme për të gjithë sportistët dhe sportdashësit e qytetit Fierit, por njëkohësisht përmirëson edhe infrastrukturën e zonës në lagjen 16 prilli. Po si pas Flamur Matos, bashkëpunimi me sektorin privat po mundëson përmirësimin e infrastrukturës në disa lagje të Fierit, gjë që nuk përballohet dot nga fondet e bashkisë. Këto punime kapin vlerën e mbi 60.000 dollar, por projektet nuk do të ndalen këtu, pasi në 6 muajt në vijim do të ketë rehabilitimin e disa lagjeve të tjera. Kalem tek një tjetër informacion, nga punonjësit e policisë kufitare Kakavie gjatë patrullimit në kufirin e Gjelbër është konstatuar një shtetas në tentativë për kalim kufiri në mënyrë të palishme, duke u shmangur kështu kontrollit policor. Nga ana e patrullës së policisë kufitare në kufirin e Gjelbër u bë i mundur kapja dhe ndalimi e shtetasit Angjellush Agallia, 47 vjeç, banues në Fier. Gjatë kryerjes së verifikimeve për kase, rezultoi se ky shtetas ishte person në kërkim pasi gjykata e apelit Vlorë e ka dënuar me 10 vite burg për veprat penale, vrasje me dashje dhe rrethana të rënduese, parashikuar nga nenet 76A dhe 50C të kodit penal. Shohim një tjetër informacion, Bima e së ardhmes mbetet një ndër sfidat e mëdha të radhës që disa prej kultivuesve në Shqipëri kanë marrë përsipër të investojnë. Vetë fjalë për pemën në Paulonia dhe një ndër kultivuesit e kësaj bime është edhe Genci Shkëmbi nga Këlqyra, i cili në aksin rrugor Këlqyr përmet ka menduar që të investojë në këtë kulturë e cila e ka origjinën e saj nga Kina. Bima e së ardhmes mbetet një ndër sfidat e mëdha të radhës që disa prej kultivuesve në Shqipëri kanë marrë përsipër të investojnë. Bëhet fjalë për pemën Paulonia, dhe një ndër kultivuesit e kësaj bime është edhe Genci Shkëmbi, nga Këlqyra, i cili në aksin rrugor Këlqyr përmet ka menduar të investojë në këtë kulturë, e cila ka origjinën e saj nga Kina. Zoti Shkëmbi shpreh se kjo bimë ka fitime të mëdha dhe ndaj dhe ka menduar të investojë në këtë drejtim. Paulonia në Shqipëri importohet nga Serbia dhe ka një kërkesë të madhe dhe përdoret kryesisht si lëndë rusore. Një bimë që përdoret për lëndë rusore, është një eksperiment që ne po e përdorim për... Se viti parë mirë është, viti dytë. A e kërkon shërbime kjo si bimë? Shumë.
çfarë kërkon? Kërkon shumë gjëra, kërkon ujë, kërkon plera, kërkon spërkatje, kërkon spërkatje vitin e parë. Mm-hmm. Vitin e parë pastaj nuk ka. Kërkon mirëmbajtje, kërkon Genci Shkëmbi është prehur se edhe pse shpesh herë inspektorat apo përfaqësues të drejtorisë së bujqësisë kanë shkuar dhe kanë parë nga afër bimën, sërish nuk e kanë ardhur në ndihmë sa i takon subvencionimit. Nga asnjë gjë, nuk të mbështesin. Për këtë lloj bime nuk e mbështesin. Të kanë ardhur dhe kanë parë? Kanë ardhur është një ekip nga Korça, që vinë që e studiojnë, po e ndjekin rritjen. Dhe vinë dy herë në vit, vinë tani në sikur kanë ardhur në qershor dhe në shtator. Si ajo varet si mund të jetë kushtet për shembull, mund të jap për 6 vjet, për 7 vjet, për 8 vjet. Mm-hmm. Ta arrit diametrin. Do të arrit diametrin në 60. Kishte një gjallë çajtim që kishte parë të mbjellën Shkodër ande, edhe ai është iniciator. Iniciatori që ne na ashtu pastaj që kemi mbjell. Paulonja është kultivuar për herë të parë në Shqipëri në rrethin e Shkodrës dhe prej andej në disa zona të tjera të Shqipërisë. E njohur në industrinë e drurit dhe të mobiljeve si alumini i drurit. Kloni i Paulonjas është 30% më i lehtë se çfarëdo lloj druri tjetër me përbërje të fortë. Paulonja është rezistent ndaj përthyerjes, rezistent ndaj tkurjes dhe në përgjithësi është rezistent ndaj deformimeve. Ai duron temperaturën nga 30 deri në 50 gradë Celsius. Druri është i bukur, i pastër dhe i freskët. Nuk ka anyje dhe konsiderohet si druri kategorisë A. Për shkak të vetisë së saj për përpunim të hollë, Paulonja është një pemë me drutë jashtëzakonshëm për trar. Për prodhimin e mobiljeve të brendshme, kompensat për shtëpi të parafabrikuara dhe gjysmë të fabrikuara, panele të brendshme për ndërtim, dru për ndërtim dhe pothuajse për çdo lloj përdorimi tjetër. Paulonja është një dru i çmuar dhe i përdorur për pjesët e brendshme të jahteve. Në detaje të prestigjit të lartë, Paulonja është rritur si një burim i djegshëm biologjik, një hap i rëndësishëm për krizën energjetike. Pema natyrale rigjenerohet në bazë të sistemeve të saj që ndodhet tek rënjët, duke fituar kështu emrin Pema e Zogut Feniks. Shohim informacionet tona nga bota, një ngjarje e rëndë ka tronditur futbollin britanik. Ishtë trajneri i skuadrës së Newcastle, George Ormond, është burgosur për 20 vjet për abuzim seksual të djemve adoleshent gjatë 3 dekadave. Një ngjarje e rëndë ka tronditur futbollin britanik. Ishtrajneri i skuadrës së Newcastle George Ormond është burgosur për 20 vite për abuzim seksual të djemve adoleshent gjatë 3 dekadave. Ai e përdori pushtetin e tij mbi djemtë të ndjeshëm dhe ambicioz, njëri sa 11 vjeç për t'i abuzuar seksualisht me ta dhe duke i dhënë atyre të heshtin. Në dosjen kundër tij thuhej, dëshmi treguan se gjatë një periudhe 25 vjeçare George Ormond ishte një njeri tërësisht i prekupuar me seksin dhe e përdorte pozitën e tij si trajneri i respektuar i futbollit për të synuar djemtë të rinjtë në kujdesin e tij, thuhet në deklaratën përshtyp. Ormondu dënua të martë pas 35 akuzave të tëmiturve. Kjo nuk është hera e parë që Ormondu të vuajë dënimin pas sekurave, pasi në vitin 2002 ka qenë në burg për të njëjtën akuzë. Sipas policisë, një burrë dhe një grua, të cilët u gjendën pa ndjenja në Wiltshire, u helmuan nga novi shok. I njëjti agent të nervash helmoi ir spionin rus Sergei Skripal. Një burrë dhe një grua që u gjendën pa ndjenja në Wiltshire u helmuan me novi shok. I njëti agent nervash helmoi ish spionin rus Sergei Skripal, sipas policisë. Çifti që besohet të jetë Charles Rowley, 45 vjeç dhe Dawn Struges, 44 vjeç, u ndjen keq në një shtëpi në Amesbury, të shtunën dhe mbetën në gjendje kritike. Policia thotë se askush tjetër nuk ka paraqitur më të njëjtat simptoma. Nuk kishte asgjë në sfondin e tyre për të sugjeruar se palët ishin të shënjestruar, ka thënë policia. Ndihmësi i komisionerit të policisë metropolitane Neli Basu ka thënë se nuk mund të konfirmojë nëse agenti nervor erdhi nga një tjetër grup që u përdor për Skripal dhe vajzën e tij Julia. Basu tha se asnjë artikull i kontaminuar ende nuk ishte gjetur, por oficerët ishin duke mbledhur një shqyrtim shumë të hollësishëm televizjes së çiftit në mënyrë që të përcaktojë se ku ishin helmuar. Rjeti i policisë kundër terrorizmit po udhëheq tani hetimin duke punuar me policinë e Wiltshire. Novi shoku që helmoi Skripalët mund të jetë zhvendosur në një mënyrë të rastësishme. Administrata e presidentit amerikan Donald Trump ka paralajmëruar taksa mbi importet nga Kina në vlerë prej 34 miliard dollarësh, të cilat pritet që të hyjnë në fuqi ditën e premte. Shtetet e Bashkuara po i hapin zjarr botës me tarifat mbi importet, tha qeveria e Kinës. Administrata e presidentit amerikan Donald Trump ka paralajmëruar taksa mbi importet nga Kina në vlerë prej 34 miliard dollarësh, të cilët pritet të hyjnë në fuqi ditën e premte. Trump ka kërcënuar se do të përshkallëzojë konfliktin tregëtar me taksa të reja, nëse Pekini hakmerret. Kina ka thënë se nuk do të godasë para
por e ka bërë të qartë se tarifat e saj mbi mallrat amerikan do të hyjnë në fuqi më njëherë, pas taksave të SBA-s mbi prodhimet kineze. Zëdhënësi i Ministrisë Kineze të Tregëtisë, Gao Feng, paralajmëroi se tarifat e propozuara të SBA-s do të godasin zinxhirët e furnizimit ndërkombëtar, përfshirë të kompanitë huaja në Kinë. Thënë shkurt, SBA po hap zjarr ndaj gjithë botës, përfshirë edhe veten, tha Gao. Trump ka thënë se Kina ka përfituar padrejtësisht nga një jo balancë tregëtare me SBA-n për vite të tëra. Ndërkohë administrata e tij ka vënë taksa edhe mbi disa importe nga Bashkimi Evropian dhe aleat të tjerë, duke thënë se ato janë interes të sigurisë kombëtare të SBA-s. Bashkimi Evropian nga një koriku është përgjigjur me tarifa akmarse. Shikues të televizionit Alpo, me këtë informacion kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Unë ju falenderoj që na ndoqët, ju lënë në shoqërinë e programacionit tonë në vim. Bashmirë takofshim.